Luka, kapitulli 11. Dhe ndodhi që ndërsa përlutej në një vend, si mbaroi, një nga dishepujt e tij i tha: "Zot, më mëso të lutemi ashtu si mësoi edhe Gjoni dishepujt e vet." Dhe ai u tha: "Kur të luteni, thoni: Aty ynë që je në qej, u shenjtërof te emri yt. Arth mbretëria jote. U bë vullneti yt si në qiell edhe në tokë. Na jep çdo ditë bukën tonë të përditshme. Dhe na i fal mëkatet tona, sepse dhe ne i falim fajtorët tanë. Dhe mos lejo të bijem në tundim, por na shpëto nga i ligu." Dhe u tha atyre: "Cili prej jush që ka një mik dhe i shkon në mesnatë i thot: Mik, më jep hua tri bukë, sepse më erdhi nga udha një miku im dhe unë s'kam çfarë t'i vë përpara." Dhe ai nga brenda, duke u përgjigjur, thot: "Mos më mundo. Dera është tashmë e mbyllur dhe fëmijët e mi janë në shtrat me mua. Nuk mund të çohem e të të jap?" "Un po ju them se edhe nëse nuk çohet t'ju jap sepse e ka mik, do të çohet gjithsesi për shkak të paturpësisë së tij dhe do t'jap sa i nevojiten. Dhe un po ju them: Lypni dhe do t'ju jepet. Kërkoni dhe do të gjeni. Trokitni dhe do t'ju hapet. Sepse kushdo që lyp, merr. Kushdo që kërkon, gjen dhe do t'i hapet atij që troket. Dhe cili nga ju është babai i tillë që po t'i lyp buk djali, t'i jap një gur, ose po t'i lyp një peshk në vend të peshkut t'i jap një gjarpër, ose po t'i lyp një vez i jep një akrep? Nëse ju, pra që jeni të ligj, dini t'u jep një dhurata të mira bijve tuaj, aq më tepër ati në qiell do t'u jap frymën në shenjtë atyre që ja lypin." Dhe Jezusi po dëbonte një demon që ishte me mec, dhe ndodhi që, kur demoni doli, me meci foli dhe turmat u mrekulluan. Por disa nga ata than: "A i dëbon demonët në përmjet Belzebubit, kreu të demonve." Por të tjerë, për të atunduar, kërkonin për ti një shenjë nga qieli. Por a i, duke njohur mendimet e tyre, u tha atyre: "Çdo mbretëri e përçan në vetvete shkretohet, dhe çdo shtëpi e përçan në vetvete rrëzohet. Po të jetë pra edhe satani përçan në vetvete, si do të qëndrojnë mbretëria e ti? Sepse ju thoni se unë i dëboj demonët në përmjet Belzebubit. Por, nëse unë i dëbokam demonët në përmjet Belzebubit, në përmjet kujt i dëbojnë ata bitë tuaj? Prandaj, ata do të jenë gjykatësit tuaj. Por nëse unë i dëbojn demonët me gishtin e Perëndis, mbretëria e Perëndis pra ka arritur te ju." Kur i forti, i armatosur mirë, e ruan shtëpinë e vet, pasuria e tij është në paqe. Por kur vjen një më i fortë se ai dhe e mund atë, ja merr gjithë armën në të cilat kishte shpresë dhe i ndan plaçkat e tij. Kush nuk është me mua, është kundër meje dhe kush nuk mbet me mua, shpëndan. Kur fryma e ndyrë ka dalë nga njeriu, endet në vende të thata pa ujë, duke kërkuar prehje dhe duke mos e gjetur, thotë: "Do të kthehem në shtëpinë time prej ngadola." Dhe kur kthehet, e gjen të fshirë e të stolisur. Atë shkon e merr me vete 7 frymëra të tjera më të liga se veten, dhe ato hyn dhe banojnë aty. Dhe gjendja e fundit të atij njeriu bëhet më e keqe se e para. Por ndodhi që, ndërsa i thoshte këto, një grua nga turma ngriti zërin dhe i tha: "Lum barku që të barti dhe gjind që të mëndën." Por ai u tha: "Lum më tepër ata që dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe e ruajnë." Duke qenë se turmat po i shtyeshin përreth, ai filloi të thotë: "Ky brez është i ligë. Ai kërkon një shenjë, dhe shenjë nuk do t'i jepet përveç shenjës së profetit Jona. Sepse, ashtu si Jona që një shenjë për Ninivesit, kështu edhe biri njeriu do t'i jetë një shenjë për këtë brez. Mbretëresha jugut do të ngrihe ditën e gjyqit me njerëzit e këtij brezi dhe do t'i dënojë, sepse ajo erdhi nga ska i dheut për të dëgjuar urtësinë e Salomonit. Dhe ja, këtu është dikush më i madh se Salomoni. Ninivesit, ditën e gjyqit, do të ringjallen me këtë brez dhe do ta dënojnë, sepse ata u penduan nga predikimi i Jonas. Dhe ja, këtu është dikush më i madh se Jona. Dhe asnjëri, kur ndez një llamb, nuk e vën në një vend të fshehtë as në mbabun, por mbi dritën mbajtën, që të shohin dritën ata që hyjnë. Llamba e trupit të syri. Nëse pra syri yt është i pastër, gjithë trupi yt është i ndriçuar. Por nëse syri yt është i ligë, edhe trupi yt është i errët. Prandaj trego kujdes që drita që është me ty të mos jetë terr. Nëse pra gjithë trupi yt është dritë, pas një pjesë të errët, do të jetë plotësisht dritë, siç ndodh kur llamba të ndriçon me rrezatimin e saj. Ndërsa Jezusi po fliste, një farise e ftoi për drekë në shtëpinë e vet,
dhe i hyri dhe zuri vend në tryez. Edhe fariseu cuditur pasi Jezusi nuk u la për para drekës. Dhe Zoti i tha, tani ju farisen pastroni të jashtën e kupës dhe të pjatës, ndërsa brendësin tuaj e keni plot me grabitja dhe ligësi. Të pament, a i që bërë janën në jashtëme, valë nuk bërë edhe të brendëshme? Por jemi si lëmosh atë që është për brenda, dhe çdo gjë do të jetë pasë për ju. Por mirë ju, o farisen, sepse ju paguani të dhjetën e ryzës, të mendrës dhe të çdo barishteje, dhe pastaj na shkaloni gjyqin dhe dashurinë e Perëndis. Këto duhet i bënit dhe ato të mos i linit. Mirë ju, o farisen, sepse ju e doni vendin e parë, ndër sinagoga dhe përshëndetjet në përsheshe. Mirë ju, skrib dhe farisen, hipokrit, sepse jeni si varret që nuk duken, dhe njerëzit që ecin si për tyre nuk e din. Atëherë, duke përgjigjur, një nga mësuesit e ligjit i tha, mësues, duke thënë këto, ti po na fyen edhe ne. Dhe i tha, mirë edhe ju, o mësues të ligjit, sepse i ngarkoni njerëzit me barë që me vështirësi barten, dhe ju nuk i prekni ato barë as edhe me një gisht. Mirë ju, sepse ju ndërtoni varret e profetëve dhe etrit tuaj pa të mbrar ata. Kështu, ju dëshmoni dhe i miratoni veprat e etërve tuaj, sepse ata i vranë dhe ju ndërtoni varret e tyre. Për këtë arsye, edhe urtësia e Perëndis tha, unë do t'u dërgoj profet dhe apostuj, dhe do të vrasin disa prej tyre e do t'i përndjekin, që për këti brezi të kërkohet gjakuj të gjithë profetëve, i cili u derdh që nga themelimi i botës. Nga gjakuj Abeli dhe të gjakuj Zakarias, që u vrami disë altarit dhe tempullit. Po, unë po ju them, se për këti brezi do të kërkohet. Mirë ju, o mësues të ligjit, sepse ju e morët celsin e njohuris, ju vetë nuk hytë dhe pengua atyre në atyre që pëhynin. Por ndërsa ju flisë atyre këto gjëra, skribet dhe farisen filluan të zemrojnë shumë dhe të asulmojnë atë me shumë pyetje, duke ngritur kurthe dhe duke kërkuar të kapnin diçka prej gojës së tij që të akuzonin.